Sigurisht të pritshme, sepse duke patur parasysh dy takimet që kemi zbuar brenda, një transfert me Maliqin në Korçë, po ashtu dhe ajo e radhës skrapare. Pra logjikisht, mirë do ishte që 3 pikëshin ta kishim marrë dhe me Maliqin, por duke patur parasysh që dy skuadra të një niveli me ambicie për të hyrë në parë, gjithsesi është mirë sepse quhet transfert. E kishit menduar Butrindi në krye të renditjes 2 pikë më shumë se ju? Sigurisht ja, duke patur parasysh sepse nuk e njimin, nuk kishim i densh bëshet, por duke patur dhe Butrindi një kalendar më të favorshëm se sa ne, besoj që e ka merituar dhe shpesojmë që gjatë vazhdimësisë, ndeshjet që presim të vinë, dhe ne të kapëm Butrindin dhe pse jo dhe ta te kalojmë dhe të kapëm Krem. Dy pikë i latë ju me Maliqin, apo Maliqin latë dy pikë me ju? Sigurisht që i latë Maliqin, sepse ne ishim transfert. Duke patur parasysh lojën, kishe dy pjesë, pjesë e parë e Maliqit me një ambicje, por dhe po themi pjesë e dytë jona ishte po aq e mirë, po aq me nivel, po aq me cilësi, por ky është futbolli që në fund fundit raste të umbra, kështu që s'morëm dot maksimumin. Pra Maliqi e lëm. Ndeshja e së shtunës e fituar ka qenë ajo me ekipin e Skraparit Skrapare. Rezultatin 3-1. Po. E kishe menduar kaq të lehtë fitoren në këtë transfert? Shiko, të letë, çdo transfer ka vështirësitë e saj, po duke patur parasysh që ne kemi një skuadër. Dhe kemi skuadër, kur them skuadër, them në kuptimin e gjerë të skuadrës, me nivel lojtarësh, me cilësi, duke fituar nga porta, duke fituar nga mbrojtja, nga mesfushorët, pa shoh dhe sulmi. Sigurisht që ne nuk e prisnim këtë rezultat. Prisnim të mirë 3 pikë, sepse edhe 1-0 dhe 2-0, por unë mund të them që mund të ishte edhe 5-1, mund të ishte edhe 6-1, sepse dy sulmuesët, Ahmetliu dhe ai zotëria tjetër Oxhallari kishin mundësitë më të mira për të bërë sepse ishin përballë portierit. Por janë momente që dhe çdojnë dhe bien. Kështu që në këto javë të luajtur me Raku jeni kënaqur në tërësi me skuadrën? Po. Skuadra ka ecur mirë. Këtë tregoi një nivel më të mirë në ndeshjen me Kolonjën, me Ersegën, sepse në ndeshjen që kishim me Kolonjën u luajt futboll total. Para, mbrapa, gola, raste, mbajtje topi, pra gjitha çfarë i takon një loje futbolli. Pra u luajt futboll. Të njëjtën gjë u bë dhe në Skrapar. U luajt futboll. U luajt futboll pafundësisht, sepse në mirëmin topin, në mamin topin, në vendin port, në godasën, bëjmë pra të gjitha veprimet që i takon një skuadre të mirëfillt. Po me gjithatë, dy skuadrat me cilat keni fituar janë skuadrat që në një sezon më parë kanë rrezikuar largimin nga kategoria e dytë. Unë nuk di çka kanë bërë, unë flas aktualisht dhe Skrapari kishte një skuadër me nivel, sepse nga 1-0 që ne filluam të udhëheqim në rezultatin, kaluam 2-1 dhe kaloi 2-1 Skrapari. Në bëri dhe gol, në vuri dhe në rrezik. Pra nuk do të thotë sepse vjet kanë dashur të bien nga kategoria dhe këtë vit janë. Skrapari kishte nivel. Sigurisht ishte forca jonë, ishte karakteri jonë, që deri në fund të 90 minutave luajnë në futboll dhe ja dolën. Meraku, ju keni deklaruar vazhdimisht se kjo skuadër është ndërtuar për t'u rikthyer në shpejt, në fund të sezonit dhe kategorinë e parë. Vazhdoni të mbeteni besnik se deklaratë? Sigurisht, jo vetëm unë, por dhe ata që më shtesën, dhe titullarit dhe bashkia. Ne, unë t'a kanë thënë një mësorën më parë që gjithçka e ndajmë bashk, dhe problematikat, dhe të mirat, dhe gjërët, dhe kur ishim në Skrapar, diskutuam prapë. Çfarë do bëjmë, si mund ndryshojmë. Kështu që është menduar dhe për fazën e dytë, jo vetëm kë grup lojtarësh, por edhe ata që ne mendojmë që nuk janë në nivelin e duhur, sepse normalisht kemi një njohje të mirë të futbollit, të skuadrës pashu si titullari dhe unë dhe vllai, por edhe me konsultimet e miqve dhe shokve që na rrethojnë, themi që duhet të bëjmë edhe disa ndryshime të tjera, siç mund të jetë mesfusha, si mund të jetë dhe sulmi, sepse akoma nuk kemi një sulmues tipik, sepse golat po na vijnë nga mbrapa, po na vijnë nga mesfusha, po na vijnë nga mbrojtës. Shënon perja dy gol. Kjo do thotë se skuadër punon në grup, por jo se kanë problem. Por ne duam një sulmues të mirëfill, të njëjtën portën. Në gjendje është Ahmetliu, në gjendje është edhe Oxhallari dhe ai zotërinë të tjerë çaj janë dhe Çuko, dhe Peposhi, dhe Nalbati, sepse punojnë të gjithë në një ansambël, por mirë do ishte që sulmuesët sepse shpërdorojmë shumë raste. Kemi raste të pafundme që vëmë në portë dhe nuk gjejmë dot rrjetin. Meraku, Devolli, Maliqi, Alpetrol, Butrindi, Labria.
Këto mendoni se janë skuadra që do të kërkojnë kalimin direkt në kategorinë e parë apo ju ulni këmbë se skuadra që kalon direkt është Devolli? Sigurisht që kështu do mbërqendre, por unë aktualisht shikoj Sarandën si rivalin, flas deri më sot. Sepse ne ndeshjen e radhës që kemi pas një jave vim Kosova që themi se do ta kalojmë me shumë qetësi dhe me shumë gentiles, do të japim mundësinë që edhe spordashve, por edhe gjithë opinionin sportiv që të kuptojë që Devolli është skuadër që ruan ritmin, por non gjithkohon ka dhe rezultate. Kështu që problemi im dhe gjithë stafit dhe titullarit është Saranda. Sigurisht që ne udhtojmë dhe faza e parë dhe mbas kalimit të Kuçovës ne udhtojmë në Sarandë dhe për mua aktualisht për flas për fazën e parë e Saranda. Më pas duhem parë rezultate, sigurisht dhe Maliqi mund të jetë ajo pjesë e vërtetë, por unë them që ne jemi ndryshe. Jemi ndryshe sepse mendojmë, punojmë ndryshe, argjojmë ndryshe, menaxhojmë ndryshe, pra të gjitha gjërat që kemi sjellë drejtu i kemi sjellë në një formë më të centralizuar, në një formë më zyrtare. Sigurisht dhe Maliqi mund jetë, sigurisht dhe Alpetroli mund jetë, sigurisht dhe Labëria mund jetë. Unë flasë që kam parë, shikoj që Sarandë, Devoll janë dy kokat që do të bëjnë garën deri në fundë.